të arrish të bësh një histori suksese është mjaftë e vështirë, por kjo nuk është e pamundur pas një pune të zallshme. Sot në fol drejt e kemi të ftuar një zonjë të nderuar, Selvete Nurën, e cila bëhet pjesë e shumë familjeve dhe shumë emocioneve që ata i përjetojnë për me surprizave që ajo bën me anë të e, biznesit të saj me ëmbëlsira. Zonja Selvete, mirëse se i rda. Mirë i gjitha. O, unë e kam pa po historinë e biznesit tuaj, po gjithsesi dua që kjo të bëhet e njohur edhe për audiencën tonë. Si e filluat dhe çka ju shtyri që sot ju të jeni këtu ku jeni? Ë, uh, sporë faleminderit për ftesën që më keni ftu. Faleminderit shumë për juve. Ë, uh, si fillim kur kena fillu uh, Mas pori, unë uh, e kompos gjithmonë E, që shme thonë, e, e kom pas njëtë më në mendje, ta kam më një biznis teme, një morë me gjithë shka, dhe i kam arrit të kë biznisi që unë e kam, kom pas sfidat ndryshme, dhe i sa kena fillu, prej 2017-ës, kom fillu me baklau tradicionale, mas por e të kena dalë të një panajër gratë që delëshin me shitë, Uh, ato kam dole për herë të parë kena shit baklava me copë për mu ka unë i knasi shumë e madhe, edhe ato kom fillu të marë klientat. Më mande ndërku tani ka qenë pandemija, e, tani këna galu edhe në tërde, këna bo një objekt të vogël, më mande prej aty të Mas por në të në kuzhin, në kuzhinë të shtëpisë kam fillu. Tani kena vocat objektin e vogël, mandej turrit turrit për për çat verë, patëm shumë sukses. Uh, ideja e surprizave ka qenë, unë e kumë posë së një gutë nga Shqipëria. Edhe për cilë shë ato që herë. Kë e pashë ato që shkoj kështë do familje, dhe ja, ja the isha vojzës. Ate e fillojnë adhe na, e ja më beke, po së po di që atë thëma, dhe nëse të në Kosovë ma, pak ma ndryshe, ku kom fillu une, do të thëtë, me thonë dy vetë asë që i kanë qenë Kosovë. Kur kom fillu me që gati 4 vjetë. Kur kom fillu me surpriza, ta një që shtë të bënëm pasi qërinë tonë, bënëm me registre me firë me krejtë, edhe ta një fillum të një familje, shkum, veç një foto e kum postu se as video nuk kum bo. Edhe ato të ja tërguva një shkrim të vogel, edhe një ombëlsir ka qenë, qatë foto këm postu edhe qaja foto kam jaftu. Edhe në rritët socialin, Facebook të amin personal, e, i cili tash ka kalu, që shmë të thonë, o është bo një biznes prej ati Facebooku, ta një kena bo faqet, prej aty i di morim gjitha, prej rritët sociali i morim, që ka porosik, rejt i morim ato për a hinë gjithë ndryshme për festa, për gjithë shka, ta shë e këna bësi me një fabrikë. Do të thotë prej që aty, prej kuzhinës këna dojnë një lokal dëvugel. Prej aty bon të këna, e këna bësi gjërimin, këna bën prej asë në atë vere, këna rritmi bë kërët frigo, me bë fabriken, gjitha ato edhe biznesin e kina veç familjarë kur kena festa që që në bajramat, normal që kena porosi ma shumë, e marrë dhe mutren, mm -hmm. në një mën, nëse marrë dhe ato punë anaj ato. Për momentin i kam tre punëtur, familjar, edhe kështë. E, qysh është që farë është kur të shkoni në familjet e, që ju bëni surpriza edhe si e përjetën i ju vetë ato, ato surpriza që në fakt jeni të porositun me, me i bo. Mas parin dë vërtit, kër ja kom njësë këmë thonë, jem këtu në shpeth ashtë, ja nuk muna me përnu këtë punë. Në fillim, gjithmonë, mund, isha. <laughs> sa është, shkë isha, o qoj bara me ta. <laughs> edhe, po prap, ka rostet ndryshme që e, normal jenë me emocione, edhe sa hertë vinë këta të gurbetit, e vin ata surpriz, i surprizojnë familjarët bashkë me neve. Mirë, po familjarët nuk pe din që e mbrëm e kanë pas Ata nuk e kanë ditë që vjen ai djali i tyre heq. Ë Ata kanë ditë, veç një bije ka ditë që kena me shkuna me bo surpriza, asoj në anones. Po. A për a djallin që i ka me orë, nuk e ka ditë i shkrekush. Edhe tani normalo në, kërë unë pedi se që ka mëra, pa, e mu po mbrokun ato emocionet se çish po bëhet ato çdo gjë është live nuk i më thon tek thej videon mrapa smundesh me kthy asnjëherë sikur ne për dorës ma të ndrysh me fejesa kësi që shkujna normal që edhe ato është gjithë shka drejt për drejtë, s'ka mrapa mu kthy edhe me buka bimi po i falim drejt zutin që asnjëherë s'na kanë dhënë më gabim me bë dhe me nga të runaj, emra, sa të tashë dhe emra kena me përmen. Normal. Po. E, a në fillem, kër, kër e nesët biznesen, që po e thoni se e keni njësë mrana shpisi uj, a ka pos në i ras që keni thonë se ndoshta nuk është, nuk jam të i ndjek hopin e duhur, po. edhe me u tërheq mropa, edhe cilat janë sfidat e fillimit, se zakonesh shumë njerëz njësim biznisa, Po problemi është që kërë e një biznes, te nuk je e sigurt në ato që e ki për para. A thjesht jetu reziku. Unë um, oh. um, përdu me, me di cila ka qenë sfida më e ma e fillimit dhe dhe sa ju ka shkumendja me thonë ndoshta mami, më ma mirë është më undalë këto. Uh, me thonë drejten që nuk um ka shkumendja me undalë kërë edhe shumë groj për rësiti që i thëjnë adin kena fillu me këto i thëmë mo më së dërzë adin, hecë për para më së dërzë E, normal që ka një herë për pa në e shambull na që punojna me ushqem, shambull me umbelsira që punojna në du, në jara të prish, e, tuprish. po të prishet e bon po, për tjetërën, s'ka lidhje. E, po në ka ndodhë për, në kështu për festa, në ka ndodhë që me të qilu diqka ora e keqe, po në foka që në gjithë doherë i përvojna vetë, Normal që ajo është pak e rëndë që ti shembull pe bëni humbje kë gjatë mëdhe, po prap op nuk u dorëzosh as hiç brej kur kur hiç nuk jam dorëzuar kur hiç. Çfarë që kam vullnet me punuar sa nuk komunesh me nuk mundesh me besu. Edhe çdo herë punoj punoj në punë të ri çuna, filloj në punë të, të ri. I përgatit i krejt, edhe vajzat i kam në shkollë, shkojë marr vajzën në shkollë edhe dalë në teren, bu vaki jasë këthej në ditën. të nditen. Të nditen rejnë teren të vëzit. Kanë do dhe në 350 km në diti ku mba, veç me veç me kërë. Po. Që ke nashku vendet, ndryshme s'ka vend kësuf që si nashku vë. E dhe krejt vërra kam prit mirë, s'ka vend që s'na kam prit mirë. Gjithë, gjithë, gjithë. Te i për në presin mirë. Po kjo është edhe edhe pak a shumë tradite jona, edhe shumë jemi me fat në fakt se jemi pjesë e kësaj tradite. Po. Ëm uh, un po po kam me përmend ë uh, edhe onën që ju e keni sfidë çdo ditë, që e përmend për rastin e orrave, sa uh, so keni vështirë me gjet materialin për tortet në atë aspektin se në Kosovë ë uh, Jonat uh, zakonisht vijnë prej jashtë, po e ko më pak prodhem. Po. Edhe so janë ato të kushtueshme dhe so ka ndiku ndiku ngritja shmimeve, e çmimeve, inflacioni te kjo. Kanë ndiku shumë, po me thon drejtën që na asnjëherë as nuk kanë se gjithë gjith kritik kanë ngrit çmimet. Po. Na kena nejt me qatë shmim. Në qatë shmim kena nejt për mësë mi hup klientat. Tu, me, tu pri gjithë do herë o po lirohet qëtash, o po bojt qëtash ma lirë po as një herë, po edhe për i gjithë më në fillim e kom posë shumë rështirë, se nuk e disha se ku i moren, ku i veç të të hi, të lypë në përjetës sociale, të më nëmë i lypë se ku i kanë, se tash pak e njerës të kanë edhe një gjelozi, adim për me të regu se ku e merë, shumë i të nuk të reguin heqë, mm -hmm

po në fakt kjo është veç e veç i jap një krah edhe më më po. djathtë punës si ju ju ndihmon uh, po te rrjetet sociale më përmend atë çush në fillim që Facebooku i ka ndihmuar shum, po, shumë uh, shumë krejt çato i morën po ë Si, si po arrini me me menaxhu kët pjesën e rrjeteve sociale krahas gjithë punës edhe edhe Facebooku do punë. Ato oh. Uh, video dojnë uh, mi regullu oh. Uh, masaneje gjona tjera. Dhe që shkan, a menani se parjetë sociale uh, do të keshët shumë ma fështirë? Po uh shumë e vërtetë është, uh dhe e në kalune, e, ka pasëra rriti, ka ra rriti, i e përkës nuk, nuk ka bunë telefona, edhe kënë i në njësë me dalë në teren. Mm -hmm. -huh. Edhe nuk nga ka punu Google Mapsi, nuk e na mujt me kontaktu kërkën heq, edhe kështu që par të sociale nuk ka, kur gjë heq. Edhe për e, video këtu që e për unë e kam këra familjen, familia është numër në të one, që e kam për e ty në gjithë dhe e kam bashkëshërët, që ajo më ka shty, për herën e parë kër këm fillun të urte, se është materiali e cikë edhe të është shumë i shtrejt. Edhe a i thaë e qërë e tha, me rritha që të tulla, tha, tha hup fitove, fituve, tha, në zënë, tha, që të kanë hup krejt, atë në mësi logarit heq. Unë e thisha qysh, atë se, në vërtit, atë materiali u shumë i shtrejt. Ta sh, që më erti me përdur, e, a që nuk e hargjën mrena, mrena, dy koshë, një kuë e caktune, kuë e caktune, nëse nuk e hargjën, të të kime gjujtë. <laughs> Mirë po e eng ngulla dhe arrit ato që A mon kraj kam burrën, vajzat djale, gjith vajzat ma nën stof janë. Grohë jam janë vajzat. Ku shko vajza më tek? <laughs> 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 e e ti shpo arriti tash edhe me çeni nonë për kushtume, një zonë shtëpie e përkushtume, kushtume, nonën tjetër një grum biznes. Kjo është kogja sfiduse. Është shumë e vërtetë, është po unë të thash qa që e, vullnetin, kur të kishë vullnetin e punës, arrinë në gjdo gjo, gjdo gjo, se na tashë si nonas që shë e si zoj shpije, ti ki kujdes për familjen, ki kujdes për biznes i kninaj, ki kujdes për gjithë shka. Po, për dokumenta këto të firmes këto, djali rëgati, po. edhe ta një adinë se cili ka dhe tyrat e vejta ato pjesë të vejta. Na s'ka me thonë, hish me pritë ato, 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 veç qa kena me bo, edhe si vajza, si djallit, si të vim prej, se si djallin edhe vajza e modhe kënë fakultet, si të këthejhen, e me një reanit kyqen, ku të në gjenë qatë të punu, qatë të kyqen. Po dhe kjo bashkëpunim ju ka sjellë si dhe deri këtu po, të po, ku po, jeni po, normal. Shumë, vërtejt, shumë vërtejt, thash, borës, e vërtet, shumë e vërtet. Unë thash familja numër 1 që kumbos për për krah gjith, gjithë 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 për për gjithë çka për gjithë çka. So mos më kon familja unë kisha arrit, ama vetën nuk mundesh më ia dal. Cilat janë teloshet që mendoni se ë kushdo që e nis në biznes ka me i pas. Qysh në fillim, qysh në zhvillim e tutje, sepse çdo çdo puni ka sfidën e vet. Cilat janë teloshet që ndoshta ju mundin mundeni më përball, ë çdo det që mundem me shkoçe të jashtë të jashtë më për shembull do të shkojmë në rrimën një orë caktuar me ka shumë trafek, ose te loshet që ju përcjellin gjatë gjithë kohës edhe ju shkaktojnë po. stres do të thonë cila është ana stresuese e të qenit një gru biznesmena ë vërtet është se ti kimë mri na ku të shkojë na kret me orë e kena po e kena me orë cakt edhe tash ë trafiku e dina që mund të zënë dverës, O është blak, dhe ti ku mësu e rrug të fshatrave, shkajnë e për rrug të fshatrave, ku e kuptaj që dalë ma, ma shpejt arritja ato, me që mirat mirës është delime, s'ka mas një herë, një e këm pas, një. Herë. Pre që so vite e këm edhe një herë e këm orë një denim. Edhe ato e këm orë të meritu, mirë më ka, në mirë më ka. Bënja nëjë surprizën policisë. E po, jë më kanë, A bo. po? E u kon 28 nëntori, e në mura ëmbëlsira ë me veti. Mhm. patrullën e parë që ta gjej rrugës e prej Mitrovicës kam shkuën Lipjan. Ë ka qenë 28 nëntori, thash ku ti ta ke rrugës, thash dhuratën e parë këty ne kam javdhon. dhon. A, së një nuk e ta kuva Iq, ka shku prej Mitrovicës në Lepjan, janë edhe më këthin Mitrovicës Me dhorota në kërë edhe më shku tani në stacion policorë në Mitrovic. Thash a i pranë në një qëtë dhurot, thash se, thash mi ju ka dhuzhë fari deje kumë pas, thash, por juve nuk ju takuva kërko, tha mos në thuj, thash se s'pas ka pas kontrol të rrugës eqë. <laughs> edhe tani ato i avdërguva dhurotat, falim drejmë shumë i madhë është edhe për policin, se ata është i në siguri për ne edhe. <laughs> <e, laughs> normalisht. E, normalisht se veç rruga është shumë ngarkun, edhe në edhe ta shumë në si për kanë një herë, të shumë thonë, kanë far DD se ju krejtë. Po e, zakonisht ata ndodhen për gjithësi, se një arzë po. e kanë atë ngarkesën e vet, po, ngarkesën për nga dëshmë, edhe nuk e den ti qysh po reagon te tjetri pa marr po po shpresoj që nuk përsëritet. Inshallah korr. Ë sa i përket për krojes institucionale, e, ju tha se domethënë ne e dim se jeni nga Mitrovica, po. jeni për kro nga institucionet komunale apo shtetërore në këto që keni nisë. Korr. A e keni provu me, me mor në i grant? Ose... Prej ty në ju, jo. prej organizata o po? Po. Pre A ka organiza... qenë organizata të huja, huja, apo vendore? Po, Djetë huja. Se e, bashkë po du me dit, edhe po du me abo ditën edhe audiencës tonë, që kush do që kona i di, qësh mundet me orë dherit e deri te grante që është mundet me realizu një projekt sa këtu Për në të shtetit, e, unë s'kum fitu asë një herë, prej organizatëv të huja, po, e konfitu edhe që ato mi ka dhonë hopat e por, a di që shme thonë më ka shty. Po. Më ka shty se për pasi qëri jenë shumë të shtrajta edhe pa isjet. Jenë shumë të shtrajta, pa dhe të remi erë një merë. Po. Edhe tash i konfitu, fitu në karitas kësove i kom edhe një shoqa tjetër grave është mundësia edhe prej atyne, mundësia nëse zgaboj është tek ty, por edhe këta në më bashkëpunim me me tjashtit, nuk e di me kanë janë. Edhe ato i kum pas fitun ja dy tavolina për mua, u kanë si më mpru ku me ditë qka. A den, e vlerësaj, që shme thonë, e vlerësaj, dy tavolina për mua e në konë balë. Pa të përfilem. Po. Ta një këtu tjera ti kompleve. A, a keni a, a keni pas më herët ndaj punëtor përveç familjes kur e keni nis biznesin apo a keni menu ndaj herë më zgjeru si biznes pasi që ju e keni fush veprimin në gjithë Kosovën edhe shkoni domethënë në gjithë Kosovën për mas surprizave që i bani a a keni menu ndaj herë që Nështë ta me dollë pak ju në pauzë edhe mi angazhu njerëzit tjerë është ose me rit që... me rit stofe. Është problemi që për surpriza ë uh, mund njerëz të shumë. Po. Edhe e kanë qef me unë me shkuë. Se për të të mars, gjithë bohëm dy grupe. Vojza e bën grupin e vetë, unë si gjithë herë vetë. A mo tashë në qatë pjesë ka kohë me shku vojza, kur të na kontaktojnë klientat, unë i tregoj që vajza jam e kam mësh ardh. Me ku i tregoj që vjen vajza. Se kjo kjo punë është, si më thon, shumë strekt. Nëse ti nuk i përgjigjesh me ku, ë me regla, është është problem për për me mo, me pas dikën. Është shumë problematike për me pas dikën tjetër. Po për përçito a për me punu ato, për momentin s'kena pos kapacitet ma shumë, të që për festa e marrë dhe më utrenë. A mo për kështu, ma shumë s'kena pos kapacitet. E kërkesa Tëm, a keni pos? Po, këm kërkesa shumë të dgrove, a merë punëture. Gjithë këm kërkesa, a merë punëture, a merë punëture. Mirë, po për momentin njëre, ju, edhe të këqyrum, nështo, zëgjërum, në ashtë të zgjërum, në i qka s'po di, si di e ti dhe se që ishtë vjen, në herë për në momentin, jo. A keni provu që biznis në ju me, me te, në biznes tu u in fakt me kalu për te jë mbëllësirave, do më thonë me bo edhe diçka tjetër? E, edhe me dekure kena fillu, po. dekure të ndryshme, ka për ditë lindje, ahenjë, këtu e din që i bon, këtu dhe kurë që i bojnë për ditë për dasma, për fejesa, po. dhe me ato këna fillu. E ta shte këqyrëm në sh nësë shkën zgjerimi me ato, me ato shë amull mund është me morë punëtuar tjerë. Normal. Sa e dhe është ka shumë di që para po, përgaditë. Po, aja para përgaditë, ta në shive shkën e dërganë dhe e mëntonë ato. E, ta shte të puna se prap rjetet sociale sa janë të mira, që ashtë kërkojnë edhe angazhëm se ato zhvillohen gjatë gjithë kohës. Edhe oh. trendim për gjithësi në teknologi, gjithë shka e shumë shpejt. Uh, qysh po arini me usiguru që ju jeni në hap me kohën, të i trendet e fundit, të e pose qysh po shkanë në këj biznes edhe qysh po rritë e edhe ju, jo, në fakt. Nuk e di... Uh, onest... a merët... Uh, di uh, Ekskluzivisht vish me atë pjesë, në atë aspektin që me indjek uh, rjetët sociale, për shamull, dalin format në ndryshme të postimit videove, dalin format në ndryshme, kretë këto, dhe më thonë, është, është ndjekje e trendit, është e, e hap me kohën sa so po arrine jo? Uh, On arri po, për ato ma shumë i vojnë vajzatë po. edhe me to drejten se gjdo ide që te kam unë për me postu, gjdo gjë është vetë të ideje janë vjenë që është po. a mo përmi postu këtu ma shumë postuin o oh, i zat. se o ne po mo vetëm vjenë ideja që është nuk, nuk ja marrë që shme thonë idejnë e ati tjetrit gjdo gjë jam vetë vet, ja. po. ta është mundet mundët me ndodhë që jam që atë të, të bënu ta ke bëjni fatë edhe me postu Apo kur është puna të vidjet këto tjirat, uh, eh, vojzat tash kur shkojna edhe në përdos me aksit që i dërgojnë turtet për çiftet. Ë gjithmonë vajzat i marr, e hin videot video ato, i, i rregullojnë. Apo kur janë kur është fata çoste që shëton, <laughs> po ne vet vetja, veç e marr e postoj. Ka herë këtu pak duin pak si marr vini <laughs> <laughs> nëse nëse njëri ose re ose një grua sikur ju jo, në moshën që keni fillu biznesin, dëshiron me fillu diqka, qka e kishit sugjeru? Uh, e... mas pare, shumë herë që shtë kërëm ka thotë dikush, a, a mund është ti më mi marë produktet e mija, më mi shito, një thëmë, po ti hape një foqe. Hape një foqe, qite një grupë, qite një grupë tjetër, bëne që shtë, shumë kush edhe i ka hapë foqet, ma kanë po hojrin shumë, shumë njerëz. Mirë po, ka një herë dhe dhe Tani më kanë këthi pak, <laughs> me të keqë. <kesh. laughs> po, për mu e apet, njëjtë. Njëjtë është, okej, okay, jo në këmë botë e më, një këmë dhe mu, në është. Do më thonë, uh, mund uh, një, ri që dëshiran me, me vazhdu di shka, do të taket për asysh qasje së në sëpari, në rjetë sociale? Në rjetë sociale. Po. Pa rjetë sociale, që tash për që tash nuk di që shë arrinë në biznes. Mm <laughs> uh -hmm. -huh për pora nështë ta ka qenë pak më ndryshe, omo për momentën, parjet e sociale, s'di. Zonia Silvetun, për shka kohës, uh, po duvesh me përmbyll me një uh, mesajtë fundit nga ona jote, qka uh, është di shka që e kishë thonë për krejt uh, njerëzet në Kosovë, uh, në ratë parë si njeri, e në ratë dytë si një grua në biznes. Nështë uh, Po një kisha thonë aty ne që e kanë dëshirë për me fillu një biznes së shumica edhe e shumë thonë hezitojnë nuk fillën tutë që po bëna i gabema po diçka po mos të ndalen as të një herë. Ti e fillën mos të ndalë, mos të këthe më rapa po hezve shë për fara edhe besoj si gjithë dhe femen ka ka me ja arritë se unë kam qenë non amvise. Po në të thashik, unë e mërë me bizneset të ndryshme, dhe i kumë arrit të që këtë biznes që e kam. Tash, që shme thonë, tash edhe fix që të nuk kom ardhë direkt të që këtë Normal. Mum kanë joft njerëz edhe për vida, para, ka pas, ka pas pos... tjerë, jo merr me tjetër çka. Po. Për para, edhe ku arrit këtu te qëllimi ku e kum dash, edhe tash që ku jam. Faleminderit uh, për neve ishte shumë kënaqësi që ishte pjesë emisionit tonë shumë. në fol drejt, edhe po shpresoj që puna juaj t'ju shkojë më bardh dhe t'jeni të vazhdoni t'jeni një inspirim për gratë të tjera. Faleminderit shumë. ë uh, edhe një falënderim shumë i veçantë shkon prej klientave të mi, që kanë besimin shumë tek puna jon. ë uh, se për çdo kohë që ata munden me thirr, un jam gjendje me ju lajmëruj si do mos këta që jënë diaspor, sa herë që thiren ata a që lënë vikend, apo e, qëfar ure që lënë, unë e përpa kërë dëshiren e tyne, nuk e lo kër, asë një herë, e dinë dhe ata tash se cilt umë shohin, e shohin këtë vidja, i falimin dhe rëj shumë, shumë, shumë për besimin që kanë të këpuna jënë, se normal që kjo është pak e vështirë të shemë, unë një person në jam, në sociale, në atakuin, që në kom një jam, në rritës sociale, a mo tani kur të në atakujnë, e kuptujnë se qëfar njerë shim, e, sa so jenë atë mirë kuptu shum, tani e kuptujnë, e, e kuptujnë edhe ma shëmë. Po, po ma shumë se, se, se fjallët... Se fjallët e dikuj tjetër. Flasin, po, flosin, po, flasin vej, pratë. dirë shumë, zonja Selvat. Falem shumë edhe për juve. Shumë falem dirë të përptesën. Miqë të foldrejtet, kjo ishte një histori suksesi nga një grua shumë e, e në mënyrës e si ka shprej gjithë shka për biznesin e saj. ne ju falenderojmë e deri herën tjetër, miru pafshem.